Po du me ja bo një pyetje juve. Kur mendoni se Hamza Max TV i arrin 12.000 subscribers? E i presmi përgjigjet. Ibrahimi, komentuesi i parë, videon e kalume e Hamza Max TV i thot shumë faleminderit këtij lashkamani, mirë po edhe ti që je tu pa qët vlog. Nëse do me ta përmend emrin videon tjetër, futja komenti parë të qika video. Ajde, let's go ma shpejt se ta zojnë renin lashkamanat e mi. Edhe më thëmë është një vlog super interesant, ku e kena po unë e më vizin, më vizin është të lytë Roblox. Kështu që like, subscribe edhe share në vlogin. E, jo, okay, my family. Kjo është video e re, vlog i ri, edhe jena në këtë vlog të radhës, ku data sot është, sa data sot? 2 mars, të më thonë, që iftarin e kena të kun 5:31. Ata hatën e kena 12:15. Qysh? Nëse Barca, 6-1 për Barca. Pse me kam Barca? Ah, semifinali loja kthyse. Fitoj kismet, edhe pse na të up 4-0. 6-1 mani me Parisin. Me Parisin pin 4-0 6-1. Shumë s'një dikush. Unë e të njëta, edhe 300 milion vetat në të këtu edhe mos një më kërkush. Kështu i pa më lloj sot, u qova pi gjumi pak më herës, këtu këshi sahatin ato, sahatin në background e kam. E fola drekën edhe masarena kina me shku në ordinancën stomatologjike më të mirë në vend, Matina Dental Clinic, e kena një kontroll aty, edhe ja u rekomandoj kejtve me shku me bu një vizitë që ajo ordinancë. Ajde, mos të më shumë kohë, shimi pas pak. Okej, pra njerëz, e vesha jakme, edhe tash do të me shku. Kisha vlejt edhe një dy saat mira, po të të me regullu dhamë, hajde na shkojmë. Okej, pra njerëz, jena rrugës për te ordinanca stomatologjike më e forta në vend, edhe Matina, s'kish ka thu. Edhe, kem këtu me një shok të shku e bërë bërë në muhabet, sa ti një, e kish mi të shoni espresso, daj. Mashallah, mi qelësit kësi vakti, po. Do të me prit iftarit, edhe një 3-4 saat, dhe sa kanë mejt, po, pak i të më shkel bicikla. Ama by the way, ka flas, nuk të mënoj ka ujë. Veç kafja edhe soki. Se për ujë se kena gajle. Mos 300 milion. sa dhe kena mëri edhe. Qere për sa lezet ki dill, ej. A këshire me jok në këmë dalë. Për në maiz me dush me dalë, për në maiz me dush me dalë. Okej, aje ti ka përcena gjatët se na shkej na kerr tu full në në kamerë. Hajde. Që Kingi e të një vend, dhe më thonë, rruga Petar Maxhuka. Ja sugjeroj kejtve me ardhë. Okej, e krytëm edhe tash jam të shku ka shtëpia. Edhe pak e të që me fali që njën edhe gojën këtë pime ka. Se në shoh hejtë të punu e kam këtu një dost. Ka punoj këtë ke lele, po para me lësh ka baltë une. Ama, shumë të fort janë sa i përket stomatologjisë. Ja rekomendoj këtë. Ok, më family, këtu jena edhe mos iftari për arsye se kur erdha prej te matina, rash direkt në gjumë se isha me 3-4 saat gjumë edhe kisha nevoj pak me flejt, kështu që rash me flejt, me pushu, tash u qova për iftar, nga iftar, edhe jam ngi, edhe tash mujna me vazhdu me nëqëzu, se jam full bateri, let's go! Okej, pra njerëz, mas iftari, shkom pak amëlzim, edhe Tupte, me mashinë. edhe një kafe, bismillah. Ajde, ves, shka ta ve? Si hapet kjo? Ajde, ajde, jam të të nëqëzu. E falt. Ka se s'ka ka përkuzi. E, pse s'ka të më qenë që ma herët ma si bzh. Ja prisha filmin. Oh. Okej, për mëngjesi njerëz, është flow si pas në ndrej që shduhet, sa ate një i natës, një i natës, një i natës e sa ate. Sa ate është një i ditës, edhe Hamza Max TV u qu një 10-15 minuta. Dakika. Ma herët, e fali drekën, dje s'ku mujt me nëqizu do me thonë mas iftari për arsye se e kum pot një lëndim të vogël e kraj, e kum vra kraj, nuk e dia. A shihet qështu, që është pak e ajtë, tash e këthej kamerën, e lidha me kryp e kep, me ilaçe popullore. Qështu duhet mu pa, a? Një të e po qështu, kur është e kuqe. Edhe ja nise pak me u shafu e ënjtura, do me thonë me u shnosh, ama edhe dhimbjet jam të shnosh. Ama dhe ma la, kështu që edhe kur e livrit e krajnë pak dhem qështu. Shkojna këtu, e kallna edhe bishën. Bani mashallah se e venim sysh, edhe tash po du me ja bo një pyetje juve. Mirë po jo pyetje qëtu në kamerë, po pyetje nëpërmjet postit në YouTube. Hajde ta shohim se çka mendoni. Okej, për momentin e kena 11.400 subscribers Hamza House TV në YouTube. E pyetja jem është kjo. Kur mendoni se Hamza House TV i arrin 12.000 subscribers? E i presmi përgjigjet për me dalë në vlog. Që më Ramazanit. Ha? Që më Ramazanit. Qysh që she moj Ramazan? Që të më Ramazanit. Qysh duhet mos me hongë, mos me pi, me fol namaz. Qysh duhet më mojt Ramazani? Ku çfarë pyetje që she më Ramazani? Ja be, Po pse? më luj. Kush do të luj? Ti. Unë e lujt. Ja, unë. Po ti. Okej, okay, pse po dhe që shtoj këshin e Hamza që që më Ramazanit. Shkoj të luj. Ha? A, o, shuj karrierë, shuj. Ku, mas, save të prek gjystik i ndorë. Është pas na lidhi. Ama drejsat e këqija. Aha, Allah, nuk e ka përcër me këtë drejsa. Aaaa! Ha, mëre, mëre, të po që që më Ramazanit. Sot është një datë super madhështore. Çfarë date është sot? Një treti. 3 mars. Kur është revenge Shka është çfarë revenge? Ajde kam të çto po nuk më di. 6-1. Ama Barca fiton. kanë fiton 6 njove. Atletico. Do me thonë, për këtë ato, shka nuk e din çka muhabeti. Atletico në semifinale në stadionin e tyre e ka fitu Barcelona me një rezultat 4-0, rezultat bindshëm për mu kualifiku. Mirë po, qaj vllavjem që o të flej që aty, që është analist i futbollit, thot që 6-1 e fiton Barcelona që të loj. Edhe është një revenge sikur Parisi që ja ka bo 2017, që ja ka bo që u konë Messi, Neymar, Suarez, që janë konë treshja ma e fort në histori të futbollit. Ki thot që përsëritet historia me 3 mars. Kena këtë këtu, që... Mumi? Duket, Ma Martina Dental Clinic, ordinanca stomatologjike ma e mira në vend. Jo rekomandoj keve. Let's go. Ata shkojnë akshina shako me incezuesin e tjera. Se jo pi pëlqeni vlogat, kështu që like edhe subscribe, po do të më ki këtë synin këtu, ha? Like edhe subscribe. Okej, pro njerëz e ndrova edhe outfitin, që më që ato outfit of the day. Veç super porina. E ku ka më mirë se sofra e iftarit? Allah i ka bull agjërimin krejtve, veç su ka bo iftar, ka vakt iftar. Sahata 3 gjys, 17 e 32 të këka sot. Edhe 2 sahat ka vakt deri në iftar. Mirë po, pasi që kere musafir, duhet që me i nimu edhe me po ma herët të daj. Apo kupto? Kështu që më thonë vëllai, nëse është të pëlqy vlogi dhe qështu, atëherë bane like, bane subscribe, edhe i kena mri 11.400 subscribers! Komentoni poshtë për sa muj i bojna 12.000 subscribers, na do veç edhe 600 suba. Kështu që së më ndroj dorën, se ju kallzova ma herët shka o kjo dorë, nëse e dini saktë cila minut e kum kallzu problemi se çka ka ndodhur me dorën, komentoje poshtë në koment. Ai bash tash se sa pi përcjellin vlogën. E di këtë trikën o ves. Fa triki. Shiru. Shumë triki forta. Me not që trempa. Jo prank, jo. Kështu edhe i qez për shembull që hajde po. E parfymosi sohën, qez pak një ka kapuqat. Që qështu, që qështu, që qështu. E këmë se kur lumë kontakt. Era vanill. Gol! 3-0 Barcelona kundër Atletico Madrid, që me agregate është 4-3. Let's going on, ha? Si dihet edhe një gol. Hajde. Oh, veç edhe një gol. Offside, offside. Ja, be. Po valla offside. Valla offside. Ah, më do këtë offside. Oh, kema family. U ka çmend Barcelona. Don me në këtë radhë Atletico Madridin, edhe shpresoj në ndodhi kështu. Kujti, kujti, Ja, be. kujti. Kujti mashallah. Yes! E kujti golin! Barcelona aty! Me sonte po ndo këtë e shënon historin, e shënon finalen, që që kina rëzu Paris Saint-Germain në 2017, e rëzojmë Atletico në 2026. Okej, pra njerëz, pas gjithë asaj dite erdhëm edhe te mesazhet që kina me i lexu, baki kjo mund tjetë edhe titulli vlogit ose edhe thumbnaili vlogit, kështu që na i kena këtu të telefon. Oh, ca gjer! Mos më hik. S'ka me hik, jo. Kështu që lë s'ka marrë, tash kena me qenë telefonin, ej, tash u bu 12 e një minut. E kena komentin e par. Edhe një, dy, tre, max, 4 muj, po unë kom dëshirë sot mi pas 1 milion. Wow, ki mesazh vje prej futboller. Shumë faleminderit, Laçkoman. Inshallah të realizohet dëshira, se edhe dëshira e më të ka ka një si dëshira jote, kështu që shumë faleminderit, Laçkoman. Hajde ta shkojna te ki Laçkomani tjetër, e kena Diara jeti, një muj ose 2 muj, qështu diçka, inshallah i mrin shumë e më shumë. Diori, shumë faleminderit edhe ti, Laçkoman, një muj ose 2 muj. Ki tjetri thot, 2, 3, maksimum 4. Ta shomi se ju Laçkomanat e mi, a keni me zhgënjy këta komentues këtu. Kontrolloj e ki subscribe, bani subscribe, te arina, pse mos mi arrit para se me ardh Bajrami. Me të nanë metën është Bajrami, kështu që para Bajramit na inshallah i arina 12.000 subscribers. Kështu që bëni subscribe. E kom zgjedhë këtë Albania, me qëllim e kom zgjedhë Albania se mas tekstit më punë ka shlu një emoji të kesh. Okej, Albania thot një vit, në pikpytje, edhe emoji të kesh. Me lët kena kesh, ha? Inshallah ma herët i mrina s'ka van. E di që edhe ti ki qef me mri ma herët, po e ki po thjesht sa për hajgare, sa për komenti, po. Tash ta shumë, baba ki s'kat edhe mrena natës, 2-3 muj, 4, 1 vjet, 10 vjet, 20, 30, 40, 50. Faleminderit shumë për përkrahjen, ka ardhur fundi i këtij vlogi. Duhet me përfundu këtë vlog. Shpresojmë që të ketë pëlqy. Faleminderit që keni shihë vlogin deri në fund. Edhe deri vlogin e ardhshëm. Peace out.